bësh zemrën të fortë, të bësh i egër, dhe të vijë ajo ftohtësia e zemrës tënde që asnjë gjë s'të hyn më në sy. Ndoshta ti ka arritur në atë pikë ku thua jetë koti, nuk shtyhet më. Ndoshta ke arritur në atë që dukesh e fortë, dukesh, por në të vërtetë, në dhomzën e mbyllur, ti je plot me depresione, plot me panik atakën, plot me frikë për të nesërmen, dhe duket që absolutisht asnjë gjë nuk është në vijë. Sepse vetë ne njerëzit, kështu jemi, por Zoti mundet të t'i japi ty një të ardhme, Zoti mundet të shëroj zemrën tënde, Zoti mundet të të çliroj ty. Zoti është sot këtu në mesin tuaj. Jezus Krishti është Zoti, Zoti Universit, ai që ka krijuar gjithçka. Dhe ai ka dhënë frymën e shenjtë, ka dhënë shpirtin e shenjtë, që në emrin e ti të shërohen, të çlirohen dhe të bekohen. Haleluja! Ne e shikojmë në veprat e apostujve që shpirti shenjtë i Perëndis zbriti si një zjarr. Dhe ai zjarr nuk është marrë më nga toka, ai zjarr është i gjallë sot. Dhe zjarri i Perëndis sot, nëse ti e kërkon, ai do të shëroj ty, ai do të çliroj ty, ai do të shpëtoj ty. Mos vrapo më në për doktor, a nuk u lodhe së dhe një lek për ilaqe? A nuk u lodhe së shkuari dhe së kërkuari njerës për depresionin tënd? A nuk u lodhe së kërkuari ndim nga njerëzit? A nuk ka ardhur një jetën tënd e pika ku të thuash, Zot kam nevoj për ty? Zot kam nevoj për dorën tënde? Zot kam nevoj për shpirtin tënd të shenjë? Zoti vetëm mund të të liroj ty. Zoti Jezus mund të të çliroj ty, sepse vetëm ati është dhe në autoriteti, vetëm ati është dhe në pushteti. Dhe ky Zot sot është këtu, dhe nëse ti e thërret emrin e ti, ai do të veproj. Haleluja! Jezus Krishti është i gjallë. Ai është i gjallë dhe ai dëshiron sot të të japi lirin. Ndoshta ti thua që unë nuk jam i zaptuar, nuk kam nevojë për Zotin, nuk më duhet Zoti. Ndoshta, sepse ndoshta prangat e tua nuk duken, nuk janë të dukshme, por e diti, pranga janë ato netët pa gjumë, kur ti nuk të zë gjumi gjithë natën. Qohesh në mëngjes dhe tua, më në fund i ku kjo natë. Qohesh në mëngjes dhe thua, okej, kur vjen darka thua, më në fund i ku dhe kjo ditë. Po pse kjo është jeta? Kjo është jeta duke gëdhirë dhe thua i ku darka dhe duke ardhur darka i ku dita? Nuk është kjo. Jezus Krishti ti jep ty një të ardhme. Jezus Krishti ti jep ty jetë, ti jep ty shpresë, ti jep ty shërim, ti jep ty çlodhje, ti jep ty paqe, ti jep ty gëzim. Jezus Krishti është i gjallë. Haleluja. Eja sot tek Jezus Krishti. Ti ke nevoj për ta. Ti ke nevoj për ta. Të gjithë ne kemi nevoj për Zotin. Të gjithë ne kemi nevoj për dorën e ti. Pavarësisht se sa të fort dukemi, pavarësisht se sa të tregojmë që jemi të fort, por të dashur, pa një Zot, pa Zotin Jezus, të gjithë ne jemi sklevër të situatave, ne jemi sklevër të gjërave, ne jemi sklevër të njerëzve, dhe gjithmonë do të vrapojmë kush njeri do të më japi dorën, kush do të më ndihmoj, kush do të zgjati të hapi një rrugë për mua. Motra dhe vëllezër blonjat, sot është dita jote. Nëse ti thua që më vjen turp nga të tjerët dhe nuk vitë të kërkoj lutje, atëherë më vjen keq, por ky është shansi jot. Kjo është dita jote. Eja dhe merë shërimin, sepse Krishti e kryqëzovi sëmundje në kryq. Eja dhe merë çlirimin në emrin e Jezus Krishti, dhe të mos vraposh më në për doktorët, të mos vraposh më tek psikologët. Jezus Krishti mundet të të shëroj dhe të të çliroj. A i e ka pushtetin dhe fitoren, fitoria i përket ati, a i e ka bërë me të gjithë, të ta bëjde me ty. Sepse a i e ka pushtetin, ti thot e rësirës në ty, stop. Ti thot së mundjes në ty, stop. Ti thot panik, frikë, ataket e frikës, stop. Ti thot netve pa gjumë, stop.
Jezus Krishti e ka autoriteti. Është momenti jot. Në emrin e Jezus Krishti të mbekoj gjitha fëmijë këtu. Faleminderit Zot për fëmijët. Faleminderit Zot për fëmijët në emrin e Jezus Krishti. Faleminderit Zot që ti do fëmijët. Bekoj të gjitha fëmijë që janë këtu Zot. Këta e në ardhmja jote, Perëndi. Bekoj të gjithë, që i ke bërë kaq të bukur, i ke bërë kaq të mirë, Zot. Lavdia i qoftë Zotit, sa të bukur që jeni. Zoti tu bekoj. Zoti tu bekoj. E bekuar qoftë jeta juaj, e bekuar qoftë mendja juaj, bekuar qoftë ardhmja juaj, në emrin e Jezus Krishtit. Unë ju bekoj ju, me autoritetin që Perëndia më ka thënë. Të jeni të bekuar. Mirupafshim. Faleminderit, Zot. Faleminderit Zot që fëmijët i sjell të parët, sepse ti thua që cilini fëmijët e ku. Faleminderit Zot. Jezus, unë madhështoj emrin tanë sot. Jezus, unë të ras emrin tanë sot. Jepi shërin qdo njeriu që ka nevoj për shërin. Jepi Zot i me shenë bushje në zëmër, qdo njeriu që ka nevoj për mbushje. Jepi Zot liri qdo njeriu që kërko ka nevoj për liri. Faleminderit Zot. Faleminderit Zot i shenë, i madhërishëm jeti. Zoti të do ty. Dhe a i ka plane të mrekullueshme për ty. Dhe në emrin e Jezus Krishtit u shkatroj çdo magji të bërë kundër teje. Çdo magji, çdo mëje që i ligu ka bërë në jetën tënde, që ti mos të gjesh gëzim, që ti të mos kesh fitore, që ti të mos martohesh, që ti të mos kesh gëzim. Në emrin e Jezus Krishtit sot të shkatroj çdo magji e bërë kundër teje. Unë shkatroj frymën e divorcit në jetën tënde, në emrin e Jezus Krishtit. Asnjë frymë divorci nuk do të ketë më sukses, sepse Perëndia të ka lidhur me atë njeri dhe Zoti do ta ruaj martesën tënde. Në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit unë dënoj sot çdo frymë vjedhje që është futur për të vjedhur financat e tua. Çdo frymë që të mban të varfër, në emrin e Jezus Krishtit unë dënoj sot. Sepse Perëndia të ka thirrur, qielli është i Krishtit, mirësit janë të Krishtit, prandaj të hapet qielli dhe financat të zbresin në shtëpinë tënde në emrin e Jezus Krishtit, dhe çlirim, çlirim nga fryma e varfërisë. Në emrin e Jezus Krishtit, çlirim nga fryma e vetmisë. Megjithëse e ke shtëpinë plot, ti ndihesh i vetmuar dhe unë dënoj frymën e vetmisë. Në emrin e Jezus Krishtit, bekoj jetën tënde që të ndihesh i plotësuar dhe i mbushur në Zotin, në emrin e Jezus Krishtit. Dhe Zoti të t'i japi gëzim në zëmër. Gëzimi në Zotin të jetë forca jote. Gëzimi në Zotin të jetë forca jote. Në emrin e Jezus Krishtit. Haleluja. Haleluja. Kushdo që ka nevojë për lutje, le të vijë, ne do të lutemi dhe Zoti ju bekoj. Haleluja. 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 Ah, wow! Mein Urlaub ist so anders, weißt du, und ich bin
missionarisch unterwegs und wir sehen das. Seid ihr morgen wieder hier? Wir sind morgen vor Anfang. Okay. Ehrlich gesagt, ich weiß nicht. Okay. Ja. Wie lange seid ihr hier? Bis zum 8. Ah, schön. Dann euch auf jeden Fall noch einen schönen Abend. Schön. Und tschüss. Jesus, every pain has to flee. Every pain has to flee. In the name of King Jesus. In the name of King Jesus. In the name of King Jesus. Wir sprechen zu dir, lasse los. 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 Lasse diese Seite los im Namen Jesus. Feuer in Jesu Namen. Feuer in Jesu Namen. Feuer in Jesu Namen. Feuer in Jesu Namen. Im Namen Jesus Christus. Im Namen Jesus. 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 I feel much better. Much better? Are you sure? Every time I feel this pain. What the fuck? I'm German, so we are German. I don't understand Albanian. I'm German. We came from Cologne. I don't parlare albanese. We came from Cologne, not from Albania. Vabbè, okay, ciao. Well. Thank you.